Loren, falenderit shumë si zakonisht për këtë performancë. Drian Beqa është një gjeni I vogël në lëndën e matematikës. Ai ka zënë vendin e parë në Olipmiaden e matematikës për gjeneratën e tij në kryeqytetin gjerman. Për detajet të tjera, e ftoj në studio. Drian, përshëndetje. Falenderit shumë që je pjesë e emisionit studio. Hajde ullu dhe rehatohu. A Drianin e kemi gjenia, duhet me pas kujdes për mënyrën se si e pyesim. Drian, tregon fillimisht si po ndihesh? Shumë mirë që kum ardhë këtu jam gëzuar, edhe kum ardhë sepse e kum fitu garën e matematikës në landit Berlin. Kemi me fol për garën që e ke fitu, kemi me fol për gjithë shka tjetër që ka ndodhur në Berlin, po më intereson fillimisht me e ditë qysh je tu kalu në Kosovë, edhe sa shpesh vjen me vizitu Kosovën. Kosovë vi gati çdo ditën pushim. Që I vjen të shpesh po veshe? Po, se e kam familjen këtu edhe I vizitoj shumë herë. I kam dy kushëri në Gjermani, ama pjesën më të madhe e familjes e kam Kosovë. Besoj kënaqesh shumë, sepse edhe unë kam familjarë cilët jetojnë në Gjermani edhe në vendet të tjera, edhe mezi presin me ardhë në Kosovë. Ashtu është. Qysh është për ty kur vjen në Kosovë? A je rahat, hajde pak më afër? Qysh është për ty kur vjen në Kosovë? Opa, ta rregulloj edhe çto mbrapa shpinës. Mu më pëlqen shumë me ardhë në Kosovë, se luj me shokët e mi, edhe me familjen tem, edhe vizitojna shumë herë do qytete si Prizrenin, të kaloja madhe, ose edhe në Ferizaj I kam kushtet e me, shkoj aty me bujt edhe kënaqem turist. Po në cilin vend në Kosovë e ke shpinte? Në Prishtinë dhe shtime në Petrov. Familja mamit është në Prishtinë dhe babit në Petrov. Edhe cili është ndoshta vendi edhe çka ty të bën më shumë për shtypje kur vjen në Kosovë? Kohën më gjatë në Prishtinë rri, se aty I kam më shumë të afërtit, I kam tezët, kushërit e me edhe kushërin e gjeme, në Lizën, po edhe ajo shkon balet edhe tani bëhëm gjithë familja ma dhe bashkë në Prishtinë. Edhe besoj që atmosfera është maksimale. Maksimale gjithë. Kush e bën më shumë atmosferën në shtëpi? Kush është personi që e mon atë energjinë, se gjithë është dikush që neve na bën mas shumë ti me u disponu. Qaj personi është Liza, është kushërire jam, që kallzova dhe është shumë si Unë e kuptova që Liza është si me qenë gazetare. Po, qashtu. Edhe besoj që edhe mu po më konsiderojnë si Lizën. Po, dhe ato kejtë e dojnë shumë, edhe tani mramje kur t'janë kejtë shpia, muhabet bojna dhe lujna bashk edhe këtë janë aty. Qa po bën shumë për shtypje është pavarësisht që jeton në Gjermani, shqipën e flet shumë mirë dhe shumë rrjedhshëm. Folni shqip në kohën kur jeni në shtëpi? Po, na veç shqip folum të shtëpia edhe me babin edhe me mamin që vinë edhe thashtë edhe kushëriri jam është të qep, na viziton ka njëherë edhe me ata folum shqip. Ama në shkollë Gjermani, veç gjermanisht, as s'ka, as shqiptar. Sigurisht, është pak problem, por me gjithat po më bën shumë për shtypje dhe të përgëzoj ty edhe familjen që kanë arrit me ju mbajt juve me ditë kaq mirë gjuhën shqipe. Gjuha shqipe ka në gjuha parë që e kena mësu, dhe me thonë që me spari me 5 vjetë kena mësu gjermanishtë në qerdha. Perfekt. Po du me e kalu pak tash tek matematika, sepse besoj që do shumë lëndën e matematikës. Qysh ishte I krejt rrugtime për me shku edhe me marrë pjesë në Olimpiad, e supozoj që gëzim shumë I madhë, derisa ke qenë fitues I kësaj gare? Po, mas pari është qdo vetë, po duket në shtator, është rrunda parë, aty të jap mësuesi do letra me detyra që I përpunon të shtëpia. Diçka fillon në për klasa. Po. Ama të shtëpia kemi punu, tani është një datë kur kemi jap mësuesit ato, tani ai kontrollon. Nëse I ki bë këtë mirë, nëse I ki ma shumë se 20 pikë për 40-ve, tani e ki kalu rundën e parë. Tani Në muj më vonë, për më duket, është runda dytë,
komunës. E para rund është e shkollës. Do me thonë që me këtë nxënësat e shkollës shtyhesh rundën e parë. Po për ty po supozoj që nxënësat e shkollës e nxënësat e komunës nuk kanë qenë asgjë derisa ke garu me 4 milion të tjerë që kanë qenë pjesëmarrës. Po mendoj 4 milion faktikisht kanë qenë, janë pjesë që jetojnë në Berlin, por nxënësa kanë qenë 450 nëse s'gaboj. Po, qashtu është. Tani unë jam kanë rundën e tretë, jam kanë unë maj miri i pare me 22,40. Edhe po... Po tregom që shu ndive ti që i ke mund të gjithë gjermanët atje. Mas pare në ka ardhë mesazhi dja, në ka që mësusja, edhe tani kërën në ka të u këthej për prezërinit, tani me që kërë gëzu mami se kom ditë pëse tani në ka dzu, tani unë jam kanë se kom besu mas pare që është për një meja maj mire për Berlinit. Tregom ato momente që shu reagove ti, se po me interesoj me edit që shu reagove në ato momente. Unë jam kom shumë i gëzum edhe si pavesu shumë, kështu që jam i kom mujt 450.000 nxënësa të Berlinit. Dhe është fantastike. Tregom pak qëfar detyra shkeni pas atje, cilat kanë qenë llojet e detyrave që është dashur me i zgjidh, ose cilat kanë qenë kategorit që veç ju është dashur me punu për to? Kategorit janë kanë në rundën e parë më shumë të gjeometri, në rundët tjera ka ardhur dhe logjika dhe shumëzimi më shumë. Këtë detyrat janë kanë më shumë me logjik. Do me thonë që u kanë gjithë një pyetje, edhe atë pyetjen u dasht me zgjidh me shumëzim ose gjeometri. Tani një detyrë ka pas ma shumë detyra të vogla, do thotë që A dhe B, ose A, B dhe C. Edhe çka ty të pëlqen në fakt më shumë prej matematikës? Cilat janë detyrat ku e ki energjinë më të mirë për me e punu? Shumëzimin, se në shumëzim s'm vjen hiç vështirë edhe shumë shpejt shumëzoj. Edhe gjithë unë jam kanë pikë klasë parë më mirë në matematikë. Edhe unë besoj që orientimet e tua në të ardhmen duhet me qenë në diçka që kanë të bëjnë me matematikën, apo jo? Qashtu është, unë kisha dashur të bëj ose inxhinier i kerrave, ose kerrat shumë pëlqejnë, kum ditë. Çka të pëlqen më shumë prej kerrave? Markat i kum ditë shumë herë, edhe po motore shumë, më pëlqen se është çudi qysh mund një motor me çu kerrën qatë shpejt, ose unë du më bë arkitekt i shtëpiave. Po. Fantastike. Për nga ajo që unë kam kuptu pos matematikës edhe pos kësaj që unë po shpresoj shumë që në të ardhme jo shumë të largë, derisa edhe unë jem ende në televizion me të pas në intervistë si kur një inxhinier ose si kur një arkitekt. Edhe me bisedu edhe me i kujtu kohrat kur ke qenë fituesi garës e Olipmiadës në matematikë. Por unë kam kuptu që ki dashni shumë të madhe për kafshët edhe ke mace në shtëpi, edhe çka po të dhimë se të mas shumë ti në Kosovë është kur po ishe kafshët në rrugë? Po shumë umdhimet se s'është diqysh, s'm pëlqen heq që sillen njerëzit me mace, se janë gjuna dhe ato kafshën edhe njerëzit kafshë janë që edhe ato duhet mu sill me ato mirë, se në Gjermani s'gjan kur kanë mace në rrugë, veç ka si një vend që i çon macet, ose ketë kafshë, edhe tani nëse vjen dikush mund një bli ato mace, ose qenë, ose gjithçka ka. Qysh e ka emrin maca? Se sa Kanan. kohë e ki macën? Se dhe unë e kam një qenë që quhet Maxi, po është shumë i madh, si me qenë veç. Kanan është hala shumë i vogël, 7 muaj ka, çka që është qysh, edhe e kena marrë në nëntor. Atëherë i ka pas 3 muaj se duhet më kanë qatë që vjetër për me mujtë me marrë. E a i ke pas këtë dashnin për kafshët edhe këtë dhimbshurin për kafshët edhe pare se me marrë macën në shtëpi? A ke pas gjithmonë këtë kujdesin për kafshët edhe këtë që të ka argjuna me i pa në rrugë gjatë kohës kur i ke pa në Kosovë? Po, ato kum pas gjithë, kështu edhe kur jam ka një vogël, se di më vjen më sjellë mirë edhe gjithë kum desh me pas një mace.
Dhe qenë s'u pëlqen shumë se mu duken pak si t'eger, si pështyn edhe me qesin gjuhën jashtë, ama si u rej kështu. Edhe qenët janë shumë të mira, ma. Në momentin kur e merë në shtëpe, kupton se sa të mirë janë qenët. Janë fantastik. Kam shumë shok që kanë qenë të shtëpia dhe me ato kënaqna. Por, po më intereson me ditë në të ardhmen, a planifikojnë me u kthy në Kosovë edhe me jetu, edhe me punu këtu, edhe me kontribu për Kosovën, pas krejt shkollës që përfundon edhe pas krejt të arriturave në Gjermani? A planifikojnë me ardhë në Kosovë, apo thjesht e mendojnë edhe karierën tonë dhe atje në Gjermani? Unë kështë desh karierën tem me bon Gjermani, se janë kushtet më të mira dhe mësimi më i mirë. Kështu, ama veç në Kosovë është më mirë që njerëzit sillen më mirë, kështu janë shumë të mërat edhe po janë shumë si që me thonë. Të paktën me ardhë dhe me vizitu edhe me u knaq për aq sa kohë keme qëndru në Kosovë. Ishte qef i madh që të pata në studio dhe po të falenderoj shumë që ke ardhë sot edhe ndove këtë eksperiencë bashkë me krejt shikuesit tonë. A din me e këndua jo? Jo. Nuk din me e këndua, sepse pata qef me të një edhe t'u këndu. Çka të pëlqen tjetër pos matematikës, pos shkollës, pos kafshëve? Futbolli unë pëlqen, unë shkoj... A keme ndjek sot lojën që është ndeshjen e Kosovës? Sa tifo bën ti për Kosovën kur luan me ekipe të mëdha? Sepse edhe Kosova është zhvillu shumë në futboll kohëve të fundit. Shumë, se më herët një kohë, tash të bile kupë të Europës është, nëse fitojnë, edhe inshallah fitojnë. Edhe po natyrisht që kam e këqyrë lojën, e kam këqyrë edhe të fundit, këtë që kanë hupë, ama gjithë hupë, dikush s'ka lojë. Është shumë e vërtet, gjithmonë në fund e kemi një fitues edhe një humbës, por shpresojmë shumë që sot kanë me fitu Kosova në ndeshjen që do t'jetë pikërisht sonte. Faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësi. Ne do të shkojmë me marketing edhe kthehemi pas pak për në vazhdu këtë edicion të emisionit Studio A.